Njoftim. Shoqata Koja organizon darkën tradicionale vjetore ditën e diel në 8 dhjetor në ora 6 pas dite në salën e kishës së Shën Palit në Rochester Hills. Darka është e pasur me ushqime dhe pije të traditës shqiptare. Bilbili i malësis, malësor Lekoçaj, me repertorin e ti gjithanshëm do të krijoj një atmosferë të gëzueshme për të gjithë pranishmit. Gjatë mbrëmjes do të ketë dhe shumë surpriza. Hyrja është falas, por pranohen donacione. Pjesëmarrësit do kenë mundësinë të japin sugjerime e të kontribuojnë me ide për zhvillimin e shoqatës. Ftohen të gjithë kohesit dhe mbar komuniteti shqiptar për dhënë kontributin e tyre. Mirë se të vini në darkën tonë, por informacione kontaktoni në numrat e më poshtën. Koja, forca e traditës, fryma e bashkimit.